Seriozisht? Yeah. Seriozisht? Ok. Seriozisht po mënon që jen ka diguri tem. Seriozisht po mënon që synin me matrem. Seriozisht po më që dit ketë guzim ku e more ki kujdet. Si ti qi krejt grat në përëbore. Ti ga tre kartë, nga një pila që adisi. Yeah, ok. Seriozisht, jem ka ftas post, ti aje kam nin. Shumicin e reversin jam, thoi njena VIP. Ok. E aje, a nuk je, tregon huna e jo goja. Po mshtini me ju shajt, hish pa o ka nevoja. Dy lidhe nuk i keni tash, hajt ku karin jeni. Jeni met për mas, ju ka ik, ju vetreni sa ka. I na gjici natin gjumi nuk i mer. Po tuten se kjo luftimi mos, po jo bëna i shter. Jo bodal, a mervers, se për ty nuk hupi ko. Mami yt mu desh, un prap ku mi thon jo. Se kurva ka plët që mlusin e mlusin. Su ti qësht për ki ftyr, mu sha ti me mësusin. O bodal, a ki tru, a po krejt ta kum kall. Halojem qaj luftimi qet, shaj edhe për bal. Flas seriozisht se ndryqës po kuptojn. Ata që kar për me mu, e din ku um gjoj. Seriozisht po mënon që jen ka deguri tem. Seriozisht po mënon që synin me matrem. Seriozisht kët guzim ti ku e more ki kujdes. Se ti qi krejt grad në për obore. Seriozisht po mënon që synin me matrem. Seriozisht kët guzim ti ku e more ki kujdes. Si ti qi krejt grad në për obore. Seriozisht bëj me gisht kur nervat miluni. Dini se mu qartë shumë shtrajt e paguni. Si topin e basketit gisht apo ju cili. Je një lodh shumë si kur delmet në përdili. Disa tua shok si baklava pashit qer. Ftyri nuk të ki, do si jam u kon rebel. Pil nane do mu shi kuj besniki në mahal. Me bo me mdall për bal. Kajt ka mu kall. Me juve luna lojna, ju rejim sa herdojna. Rebelat ja blokojna, e në fund kari qojna. A aki për seriozisht, ma je fjallin e bur. Po më tu të shpe me mdall, nër veti me ufshur. Halojem qaj luftimi, luftimi i vjetër. Halojem qaj kingi, edhe nuk o tjetër. Shipe un po eci, nese dën ti hajtem rapa. Mu më gjon, ka peja tu fikari në përklapa. Seriozisht po mënon që e nga deguri tem. Seriozisht po mënon që synin me matrem. Seriozisht po më që dit këtë gudim ku e more ki kujdes. Se ti qi krejt grat në përobore. Seriozisht po mënon që e nga deguri tem. Seriozisht po mënon që synin me matrem. Seriozisht po më që dit këtë gudim ku e more ki kujdes. Se ti qi krejt grat në përobore. Seriozisht po mënon që e nga deguri tem. Seriozisht po mënon që synin po matrem. Seriozisht po më habit këtë gudim ku e more ki kujdes. Se ti qi këtë grat në përobor. Seriozisht po mënon që jen ka deguri tem. Seriozisht po mënon që synin me matrem. Seriozisht po kujdim këtë ti ku e more ki kujdes. Se ti qi krejt grat në përobor.